Ashtu. Tak tak, zemra ma boni, rak tak tak. Ah, e lodhi mërzit. Shumë, a? A i lodh a e mërzit shumë, po i, se skenarit i erdh fundi u harxhu mo. Tani te Eduard trokasim producentën Oca Muhameti sepse ne e hëngëm, ishim budallenj, nuk merrnim vesh asgjë, po qanim me lot për Albën, shumë i mërzitur madje e pave Labinot Rexha qysh e puthi në qafë Limin pi gëzimit, se shumë ka hek Alba. Skenara As, as ata filmaxhitë e mahallave nuk bëjnë si skenara, o Jolse. O, ma se e mytët bigun, ma.